Çka ndron një i burgosur me bon momenti si del pi burgut? Me taku familjar. E sakt, po, me taku familjen, e sakt. Me bo famën. Jo, me bo famën, jo. Më fut në vask. Në vask, që akuzi se ka marrë malin. Ka marrë malin të i rasa punin. Qa ta thash? Si del shka në linë e pa malin njëherë. Jo, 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 nuk është me fut në vask. Me taku shoqëri? Jo, jo, nuk është. Nuk është me taku shoqërinë, okej, okay, me taku shoqërinë. Po, po, diçka më specifike. Ta de ur? Okej, okay, urat për shëndesim, apë naj të regon për gjizë të gjizë. Po, be, është tjetra, me shku dikon me hongër mirë. Po. Me u de, do po, më thonë. Po, në kafe në preferu në me shku. Po, në kafe në preferu në specifike, jo, sa është, me hongër... Po, okej, okay, edhe? Edhe tjetra me gjithë një punë. I kanë pyt një qenë femna. Në cilën mosh, mashkujt duken të pashëm, të bukur edhe seksi. Në cilën mosh. Pra, tri përgjizit janë me numra. Kujdes. Qaj? Moshën, 20 vjeqare. Jo. 30. 30, e sakt. Bile, e para është 30. Ma shumë duke a thonë moshën 30 vjeqare. E dyta? 40. E sakt, bravo, qërë e edhe? Ma burra, ma burra. Po, po, me burra u kry, edhe e treta? Edhe e treta? Una peta, po. Po, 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 do me thonë 30-40, ma naltë s'ka ma, që po të një maj pak. Po, pedi, pedi te posht, ati kon. Ka... Në... 22-3, hupa. Hupe, vazhdojnë me të qajnë, qaj? 25 vjetë. Sa? 25. Po, e sakt. A, e sakt, e sakt, e sakt. Pra, mosha 25 vjeçare. Po që... Thamna që ditim... Tatët përshëndesim. Tatët përshëndesim, mosha 30, ta mosha 40. Edhe të qaj, veç priti, priti, ta. 25. 25.